Brikena Mateo. A është kjo lidhja më jetëshkurtër në Big Brother? Very cute edhe kënduj. Juela Rogert. Përçarje reale apo strategji? Tur të vinë, moj. Tur të vinë Nuk s'kam ty. pëlqim për ty, mi. Ti isha Nuk përçar, kam po, po unë jam i pëlqim. martuar. Babe, Pse do më zgjedh- prish me gru? Surpriza dhe të papritura. Një episod që ndan çdo gjë. Big Brother VIP, të shtunën, ora 21, me Ledion Liçon në Top Channel. Mirëmbrëma! Si thohet, ja harrova emrin. Brik, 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 bral, brik, bral, brik, brik, bik, bral, brik, bral. Ke bën. Hello, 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 hello. Kush u vonua të hyj në TikTok të bëj video të shikoj Big Brotherin? Pse? Kisha premierë pra të Luana. Edhe di qa, unë sa kisha filluar, ke parasysh po e besoja pak. Sa fillova unë ta besoja këtë punë. Ai sot do ta dedikon Kjo e di sa është, nuk e di, e dua. Sot o vlla ishe sikur s'kishe ndodhur asgjë gjë. Kjo ka një të drejtë, sidomos me Selin, që ka një konkurrent ballë për ballë. Automatikisht Dhe të nesërmen ndryshoi sjellja. I bie që ti një herë që e ke këtë person, mbarove kuku. Ky është Mateo, por është një djalë që do ta marrin shpirtin e jetën të ana. Pa nuk bujtë me një djalë, s'ke me, s'ke me një kur. Djali Do me thënë, që Briteo do për të shtëpia, U prish. e përdor si A tu ta le Riku. Po më vonë, s'di ça më vonë. Kur po përpiqen disa për një afrim mes Mirit dhe Selin, në këtë pikë Larg qoftë! Larg qoftë! Larg qoftë! Kush po luan me kë? Brikena me Mateon, Mateo me Brikenën, banorët me Briteon. Konservatore kjo se Selin, më Që kjo ftesë me më qafsh, pa i zotin, që janë këto emisione, më falni, ë, drejt për drejtje? Po. Të kërkoj ndjesë. Nuk ka Ditur ato që mësove nga goja e Mateos përballë, por edhe ato që i kishte thënë gjatë këtyre 4 ditëve dhe nuk i kishe dëgjuar. Çfarë mendon ti se do të ndodhi mes ju të dyve? Nuk e di, Ledion, nuk di çfarë them, çfarë Shumë mund ndodhi, por që dëshpëruese për si momentin situatë kjo gjë ndihem- tani. Nuk e di, ndihem pak e Ndihesh e- mërzitur dhe ndihem e mërzitur. keq. Se jam kanë keq që kam pa që as nuk i ka interesu mua më fru ose më më fol. Se okej, kjo ardh një herë, dy herë në rregull, po ti je mashkull, unë jam femër, normal që dush me ardh. Fejohesh sot dhe nesër i ke se A je mirë se Edhe që ka fajin. Aty Shoni më se po flet. Pushoni. Tani ky Mateo po macaron jashtëzakonisht shumë. Janë fjalët që kam thënë në fillim për Mateon, po dalin të vërteta. Mateo, wake up boy. Një sekond, një sekond. Ka ndryshuar 365 gradë Që ti thua që të të pëlqej. E tani më ndryshon? Ndikohet nga fjalët.